Ish-kryetari i Partisë Demokratike, tashmë numri 1 i grupimit Demokratët Euroatlantik, Lulzim Basha, ka përkujtuar masakrën e qafës së Valmirit, ku 4 mirëditorë u varën dhe 10 të tjerë u poshtkatuan si një akt hakmarrje pas vrasjes së Bardhok Bibës. Në përputhje me urdhrat e vetë diktatorit gjakatar, veglat e verbra të sigurimit komunist ekzekutuan 4 mirëditorë dhe poshtkatuan 10 të tjerë më 17 gusht 1949, si një akt hakmarrje pas vrasjes së Bardhok Bibës. Asnjëri prej të dënuarve nuk kishte lidhje me këtë ngjarje, por ata u zgjodhën si pjesë e një strategjie terrori ndaj një krahine që kurrë nuk i ishte nënshtruar diktaturës. Masakra u krye në praninë të mira banorëve të detyruar të shikonin këtë krim makabër. Në raportimet e sigurimit të shtetit, theksohet se bashkë me të varurit dhe të pushkatuarit, një valë e gjatë arrestimesh dhe internimesh u vu në zbatim, shkruan ndër të tjera Basha. Ai thekson se masakra e qafës së Valmirit mbetet një nga aktet më terroriste që diktatura komuniste ka kryer ndaj mirëditës, krahinë e cila u përball me një sulm të egër që synonte gjuinzimin dhe thyerjen e krenarisë së saj. Basha në përfundim të reagimit të tij thekson se është angazhimi i demokratëve euroatlantik ta shlyejë këtë njollë turpi për politikën shqiptare, duke i dhënë fund hipokrizisë dhe abuzimit me të përndjekurit politik dhe pasardhësit e tyre.